Teuta dhe Tirana do të përballen sot në finalen e Superkupës së Shqipërisë. Kryeqytetasi do të kërkojnë të marrin hak përballë Tursakëve që triumfuan me rezultatin 2-0 në finalen e kupës. Të dyja skuadrat vinë nga euforia e arenës ndërkombëtare, ndërsa do të tentojnë këtë të hënë të marrin dhe trofeun e parë zyrtar në vend. Tekniku Bardh e Blu, Emanuel Egbo, në prag të sfidës tha se do të hyjë në fush për ta fituar këtë trofe, e jo për t'u hakmarrë. Kjo është një ndeshje e Superkupa, për hakmarrje, për gjërat e tjera nuk na hyn punë, vetëm do të fusim brenda fusha pa të marrë maksimumin tonë dhe pa të donë 100%-in tonë. Por Egbo shton se me gjithë sukseset që po kalon, skuadra ende nuk është kompletuar. Po kemi lojtarë që janë akoma, nuk kanë ardhur akoma, tre afrikane që po presim, pastaj ku vjen ata edhe shohim në çfarë gjendje janë. Edhe para se të filloj kampionat do të them jemi kompletuar apo nuk jemi kompletuar. Deri tani nuk jemi kompletuar si lojtarë që kanë firmosur kontratë. Ndërsa trajneri i Tursakëve Edi Martini vjen në këtë takim me formacionin 4-2-3-1, me të njëjtit lojtarë që luajti ndaj Bejtar Jeruzalem në takimin e vlefshëm për turin e parë të Europa League. Edhe pse në letër diferenca mes dy skuadrave në këtë kompeticion është e madhe, me Tiranën që e ka fituar plot 11 herë Superkupën, ndërsa Teuta vetëm 3 herë, djemtë e detit janë të bindur për aftësitë e tyre. Sfida do të luhet sot në orën 20 në stadiumin Elbasan Arena.